Pas certifikimit të 22 trajnerëve të mundjes gjatë muajit tetor nga World Wrestling, Komiteti Olimpik Kombëtar Shqiptar, Federata Shqiptare e Mundjes dhe mbështetur nga Olympic Solidarity, prej disa ditësh ndodhet në Tiranë Sherif Halava. No, no, what she did well. What she did well. Yeah. The injuries. You have to interfere with injury to stop any injury. Eksperti i njohur po zhvillon një trajnim praktik me trajner dhe mundës shqiptar në vazhdim të trajnimit teorik. Halava, me demonstrime konkrete, po tregon teknikat më të fundit të sportit të mundjes. Trajnimi po zhvillohet në një nga palestrat e Parkut Olimpik Tiranë dhe do të vazhdojë për disa ditë. Risi është pjesëmarrja e sportisteve dhe trajnereve femra.